Aksidenti rëndëfir, policia jep detaje, kush është gruaja shtatzën që humbi jetën? Policia ka dhënë detaje për aksidentin e rëndë që ndodhi gjatë ditës së sotme në aksin Fir Levan, ku nga përplasja e një mjeti tip Benz me një Audi humbi jetën një grua shtatzën dhe u plagosën 4 të tjerë. Burime nga policia bëjnë me dije se viktima është Majlinda Troka, rreth 27 vjeç, e cila ishte pasagjere në një nga mjetet që u përplasën. Sipas policisë, shkaku i aksidentit të rënd ka qenë parakalimi i gabuar i njërit prej mjeteve të përfshira në aksident. Në datën 21/8/2018, ora 11:30 në aksin rrugor Fir Levan, në vendin e quajtur Liçeni, janë përplasur mjetet tip Audi me drejtues shtetasin AT me mjetin tip Benz me drejtues shtetasin LT. Si pasoj për plasjes ka ndruar jetë shtetase MT e cila ndodhej pasagjere në mjetin tip Audi, si dhe është plagosur një fëmi i mitur pasagjer po në mjetin tip Audi. Grupi jetimor po punon për zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje, thuhet në njoftimin e policisë.